Pa dorëheqje nuk ka dialog. A keni ju një kundërpërgjigje për ta, të cilët kanë lajmëruar sërish sot në orën 18 një tjetër protestë? Dorëheqjen e kujt? Tuaj. Aha. Kam, po, kam një përgjigje. T'i referohen arkivit të gjatë të këtij filmi të vjetër, se tani më këtu s'ka asgjë të re. Unë nuk kam kërkuar të bisedoj me asnjë nga ata që për mua janë të kurdisur dhe janë të çartur. Kam kërkuar të bisedoj me ata të cilët kanë votuar për mua. Disa prej tyre edhe më kanë shkruar nga protesta e parë. Kam respekt për ta dhe me ata jam gati të bisedoj në çdo kohë, sepse ata nuk kanë dalë në protestë për të zhvilluar një epizod të ri të një filmi shumë të vjetër. Kështu që ai film duhet t'ju tregoj të gjithëve që asgjë nuk më lëviz mua nga Instikami në thonjza ku më kanë vendosur shqiptarët. Dhe kush flet në emër të shqiptarëve duhet të mos e harrojë që unë përfaqësoj dhe mishëroj vullnetin e të paktën mbi 800.000 shqiptarëve. Dhe kam një kontratë me ta. Kush flet pastaj në emër të ndjenjave të vërteta për çfarë mund të ndodhi me mjedisin, për si mund të mbrohet apo si mund të rrezikohet mjedisi, është i mirëseardhur të bisedojë me mua dhe me ne. Ata që vijnë me librin e shtëpisë time poshtë dritares këtu tek selia e Partisë Socialiste dhe vijnë vërdallë nëpër rrugë, si ata çakejt e Agimit të Artë në Greqi që ulërinin Greqia është e grekëve, ata janë subjekt vetëm për Zotin dhe Zoti i faltë se ata nuk dinë ç'a bëjnë, s'janë fare subjekt për mua.